Së shtu e di shka ka me gjithë. Ta bojnë pak në vësë se mëtë si kena përë. Lungë! Shumë e vënuar. Lungë, a më gjeroj? Jo, përshë zë përshë zë Jo, prej. Jo. Ti jua në ku e lash? E ka dhënë sa në vlej? Nein, mora vetëm për ditën. Kam më çat kulet që ti? A kam? Jo, ski kulet. Ha. Dera tu ka prish. E merr vazhdo e sana. Kujenit!